Me jau kajt nanën atyre që punojnë kundra te. Pse këto emocione, Llesh? Po sepse Mirë Ademi se meriton të vritësh, sa madhështor. Po është vra dhe një fmi të remhuj, Unë kam ba përmendoren më të madhe kushtuar Adem Jasharit, ndodhet në shpinë e familjes Gecin në Janosh. Kam dhënë 54 emrat e këty. Dhe mbyllet me atë fëmin 3 mujësh. Dhe gazetari amerikan, në vitin 2000 që hapa ekspozitën këtu, tha përse e ke para pa Adem Jasharin kështu? Sepse familjen e Adem Jasharit e kam gdhen në gjoksin e Shqiponjes, pra i gjithë gjoksin nuk ka pendë, ka emrat e familjes. Sepse çdo njeri prej këtyre me në krye këte, është hero shqiptar, me atë simbol kanë dhënë jetë. O Zot, pra ne them se si je, se nuk je, se po ti është, me jep forcë e i fkaktoj një tërmet këti veni, e mrena ti zena ta që i hanë kohën popullit tim. Nuk du me folë ma. Pse? Po. Nështë një gjënë Zoti dhe ma plotëson amanetin dhe i fshimin. Po çka do të bëjsh për kuvendin, sepse ish ministër kuvendin e Republikës Kosovës, a ki ndonjë mesazh të fundit për t'i dhënë, Baca Llesh? Se ti je vërtet artist i madh dhe në mënyrën tënde artistike e shpreh atë mllefin edhe. Po, a jeni njerëz një dhe bëni ADN-në? A jeni ju bijtë e atyre babave shqiptarë, apo jeni futni në elektrik nanat, që s'ka shanse të jenë shqiptarë. Futni në elektrik nanat, ju kallzojnë me ka ju kanë o tradhtarë, që të mund tjetër. Nuk është tradhti me e shit gjithë Kosovën. Po është tradhti me ja hëngër jetën çdo kosovare që do me lulëzu Kosovën. 30 milion orë kanë jo në ditë kosovari kanë ndjek mbarëvajtjen e parlamentit. 30 milion orë të hash një kombi orë pune, kush ta ka dhënë të drejtë? Ku morën të drejtë rroga gjithë 30, është katastrofë. A Bestrimi, a në të shoqëron edhe Bestrimi pak për fund? Po Bestrimi është i pari i Kosovës që përkrah lëvizjen. Unë pas Allah që e mbyllë me qëmi, po. Mbyllet bukur bashkë. Me. Atë të fusim mes të bëjmë edhe ty në lëvizjen e Skënderbeut, se je pak mrapa ti. Po, s'ka problem. Shtrije dorën këto. Me një kusht, për krenarën kemi ja vendosë Skënderbeut sot, a? Po, do bëjmë tentativë. Për ma e bukur që kam pa në jetën time. Edhe mund të bëjmë tentativë për t'ja vendosë në kokë. Të falenderoj që ma pranove kolegun Bestrim të më shoqëronte. Ibrahimi ma ka, e marrë në telefon Ibrahimin dhe ma çoi në Shqipëri, se unë jam invalid, jam i smur. Për ndryshe Bestrimi është shora kompani që po e reklamojnë në emisionin tim dhe e kemë sponsor atje, ne ka rregullu skenografinë. Po, Nga mesazhi yt ka ardhë Bestrimi. Edhe ja kemë po zbërë Po. Sharra kompani nuk është fort firmë e dashur për mua. Sharra kompani do të qpik një sharë t'ju hit, t'ju pres kokën atyre që se duan këtë komb. E vërtet. Okej. Edhe u çudita Ibrahimi tha, ta kam fal Bestrimin. Tani jetën ka të drejtë punoj me ty. Edhe e nisi prej Vranidolli në Tiranë mori se unë nuk mund ta ngas makinën. Për gjithë ju që jeni të interesuar me pa këtë intervistë edhe me di se ku gjendet Llesh Biba, mund ta gjeni edhe në Facebook. Vërtet ka skulptura të jashtëzakonshme dhe piktura dhe gjithë ju që doni me pas një përkrenare origjinale të Gjergj Kastriotit Skënderbeut e gjeni veç te Llesh Biba. Mund të shkruani edhe me siguri do ta kemi edhe numrin e kontaktues. Gjithë ju që e ndjeni veten shqiptar është mirë me pas ka një përkrenare në shtëpinë tuaj. Po, falenderoj ministrin e ardhshëm të punëve të brendshme të Kosovës. Shpresoj të jetë më i kultururi. dhe në pikat doganore ku prezentohet shteti i Kosovës të çoje policë me shkollë të lartë të kulturuar. Se na turprun, na turprun para botës policë me nivel zero në fushën e kulturës së kombit shqiptar. Faleminderit shikuesve, a? Po, e me po me pak, po shkojmë pak. Shikues, nëpërmjet emisionit Zotërisë bëj me dije. Vetëm 7 minuta ka bo për leja ime në Milano, në policinë e Milanos. Ka ardhë shefi i madh, ishte gjeneral të betohem, dhe ka pa, dhe kur ka pa Nënë Terezën e Skënderbeun, ka thirrë në radio me përkthyesi tha, po i thret në radio Bleta, Bleta ishte me fjalë ndigjoni gjithë policia. Makina me targë kaq e kaq, të mbrohet 24 orë, sa është makinë e mbushur me vepra të rralla arti, kulture të kombit shqiptar. Siç është edhe sot. Po, po, po edhe sot. Po tashti të presësh 4 ditë me ardhë me bo një xhirim këtu, 4 ditë është e të është humbje kohe intelektuale, po ti, intelektuale. Po ti, ti hurma s'bjen, me hangër s'bjen kurgjo. Po, që të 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 S'na ke pru me hangër, më na pas pru me hangër, ta kishim bo një shatër. O, kryeministër, o presidente, zgjidhje ministrin e, e punëve të brendshme me, me kulturë, ministrin e kulturës dy herë me kulturë, dhe ministrin e financës dhe thesarit të Kosovës zgjidhje polic që të mos ua prekin thesarin për llogari të hajdutëve. A, a ma jep, veç e për fund, a ma jep besën? Hajde. A ke me hek leshin nëse rregullohen punët në Kosovë? Edhe në Shqipëri. E, herën e parë më pyte pse ke këtë lesh. Po se janë... E, kisha rolin. Tani po përgatitem se jam në Karlsruhe të Gjermanisë në tetor në promovimin e shoqatës kulturore dhe unë kam me loz Bismarckun po, Bismarck. në rol. Unë menova, me që jam punë lesh në Kosovë dhe në Shqipëri, menova për shto e ke... Po për... Ishalla s'do t'jenë lesh, se unë heq kryt vetëm bon punë ma mirë. Herën e parë të thash, më vrisni ke sheshi Skënderbej, atë ditë që të zgjidhet presidenti i përbashkët i kombit shqiptar. Faleminderit shumë. Je, ju jam mirënjohës që doni të dëshmoni të vërtetën. Shumë, shumë, shumë. Faleminderit i lamë shikuesit me po me.